Përshëndetje të gjithëve mirë së bashku drejt për së drejti në Report Televizion do të qëndrojmë bashkë deri në orën 14 si çdo ditë për të bërë si atë kur gjithçka që ndodh në kohë reale. Më njëherë do njohim zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Ndjekim titujt kryesor. Një mega operacion i SPAK dhe policisë së shtetit çon në pranga drejtues policie, prokuror dhe biznesmen për korrupsion, shpërdorim detyre dhe grup kriminal. Operacioni në disa qytete, në Tiranë, Shkodër dhe Kukës dhe u realizua pas zbërthimit të përgjimeve nga aplikacioni Sky. Aktualisht ka 6 arrestime dhe 15 urdhër arreste. Në mega operacionin e policisë dhe SPAK-u arrestuan biznesmeni kazinove dhe ndërtimeve Pëllum Gjoka, ish drejtori operacionales Olti Bistri, më herët ish kryepolic në Lezhë dhe në Shkodër. Drejtuesi prokurorisë së Kuksit Xhevaj Lita si dhe Astmir Bilali, pjesë e bandës së Bajrave, në vijim priten detaje. Pas operacionit reagoi ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili u zotua për të çuar në nivel tjetër sundimin e rendit ligjor në vend. Ai përgëzoi drejtuesit e uniformave blu që operacioni në cilin u arrestuan dhe kolegët të tyre u mbajt në fshehtësi të plot dhe nuk u dekonspirua. SPAK dhe prokurorët italian njoftuan goditjen e një grupi që merrej me mashtrimin online të qytetarëve italian call centerve i lokalizuar në Tiranë në rrugën Dritan Hoxha. Dyshohet se u ka marrë personave të dëmtuar në Itali një shumë që shkon deri në 4.7 milion euro. Janë lëshuar 14 urdhër arreste. Pavarësisht se Komisioni Apelimit në Partinë Demokratike ja anuloi vendimin, nga Zment Bardhi do të mbledh sot në orën 19 Këshillin Kombëtar si hapin e fundit për të frenuar garën e 29 korrikut për zgjedhjen e kreut të PD-s dhe rikthimin e Bashës. Për Bardhin, Basha vepron i njëjtë si Berisha dikur, por ja shton këdo që i del kundër. Asambleja rifreskon Partinë Socialiste, gjiknuri zhvishet nga posti sekretarit të përgjithshëm dhe numri 2 të partisë, dhe ky post i komandohet Blendi Klosit. Ndërsa nga ana tjetër Çuçi do të marrë drejtimin e grupit parlamentar, ndërkohë në shtator priten të tjera ndryshime në Kongresin Socialist. Të tjerë Rama u kërkoi të jenë të ndershëm që të mos shkojnë në dyert e SPAK. Këngëtarja e njohur irlandeze O'Connor vdiq në moshën 56 vjeçare duke humbur betejën me smundjen. Ajo ishte më e njohur me hitet e saj, sidomos në vitet 90, e cila qëndroi në krye të top listave në mbar botën.